Unë si në këto mendi që të zhvendosemi sërish në qytetin e Durrësit me kolegun Aldo Mustafa, por me një tjetër ngjarje të regjistruar. Ka përfunduar në plagosje festa me alkol dhe drogë në një dhomë hoteli në Durrës mes tre djemve dhe një transgjinoreje. Më shumë detaj në jep kolegu Aldo Mustafa. Aldo, jemi sërish në komunikim së bashku këtë herë për këtë ngjarje. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Përsa i përket ngjarjes së ndodhur ditën e sotme, në fakt autoritetet e policisë së qytetit të Durrësit, drejtoria vendore e saj, kanë marrë një sinjalizim mëngjesin e sotëm se një ngjarje me plagosje ka përfunduar në hotelin në hyrje të qytetit të Durrësit, pra në një prej hoteleve, i cili ndodhet në kilometrin e 6 në këtë vijë rrugore. Ndërkohë, nga ngjarja bëhet me dije se ka pasur të përfshirë disa persona. Konkretisht bëhet fjalë për personat Markelian Beqiri, Tefik Shehu, Angela Brisku dhe Arni Sulejmani, të cilë bëhet fjalë për shtetasin Markelian Beqiri, ka tentuar të vrasë me armë zjarrin një tjetër shtetas i cili është Arni Sulejmani, 20 vjeç, banues në Durrës, ndodhet jashtë rrezikut për jetën nga dhënat që na vijnë nga Spitali Rajonal i qytetit të Durrësit, ku është shtruar më një herë dhe ka marrë mjekimin, ndërkohë që më tepër ngjarjen është bërë dhe shpallja në kërkim të personave Markelian Beqiri, i cili është personi që ka hapur zjarr ndaj Arni Sulejmanit, është larguar më një herë nga vendi i ngjarjes dhe gjithashtu edhe për një tjetër shtetas i cili në fakt duket të ketë qenë një prej punonjësve të hotelit i cili ka fshehur Angela Briskun, bëhet fjalë shtetasin Enver Hysenaj, 66 vjeç, i cili akuzohet për veprën penale moskallëzim krimi. Në fakt shtetasi në fjalë është arrestuar, është bërë mundur shoqërimi i tij, ndërkohë 22 vjeçaria Angela Brisku duket se ka qenë dhe ajo personi i cili ka mbajtur armën dhe akuzohet për armëmbajtje pa leje, gjithashtu për veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe moskallëzim krimi. Janë këto tre akuzat që rëndojnë ndaj 22 vjeçares e cila ndodhej në këtë hotel. Duket se për shkak të konsumimit të alkoolit dhe lëndve narkotike, një fest që ka nisur, le të themi, pas orës policore, pasi këta persona kanë hyrë në këtë hotel pas orës policore, duke se ka përfunduar në një ngjarje e cila mund të rezultonte në fakt edhe fatale për jetën e 20 vjeçarit me mbiemër Sulejmani, por duket se fatmirësisht për të ka shpëtuar jashtë rreziku për jetën, ndërkohë që është bërë gjithashtu dhe shoqërimi i disa personave dhe janë shpallur në kërkim pra shtetasit, të cilët le të themi kanë kryer veprën penale plagosje me dashje, ndërkohë që hetimi do të vazhdojë për sa i përket orëve në vim, duke qenë se është bërë dhe sekuestrimi i pamjeve filmike jo vetëm të hotelit, por edhe të bizneseve në zonën përreth, ku do të bëhet e mundur identifikimi i rrugëve të cilat kanë marrë autorët për t'u larguar. E qartë. Miraldo, faleminderit. Faleminderit për këtë komunikim. Faleminderit. Ishëm kolegun Aldo Mustafa, këto me ndërikëtemi me njerë në kuvend, vjëllë në diskutimet, ka edhe debat.